Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur të dashur miq në vizionin e pasdites. Rikthehemi edhe sot për një pasdite tepër të veçantë, ashtu sikurse është edhe pjesa e parë e emisionit ton, pasi ne sot do të fokusohemi tek gjeniu i vogël. Në fakt u bën gati 6 puntata që tashmë keni parë zërat, emocionet, performancat, jurin dhe shumë të tjera dhe këngë patjetër pafund nga fëmijët dhe sot ne në fakt kemi vendosur t'ju sjellim 3 nga konkurrentët e gjeniut të vogël për t'i parë nga afër, për t'i njohur më shumë dhe ëndrat e tyre. Si ka qenë ecuria e tyre dhe kështu me radhë. Pa unë bërë kohë do ta nis nga më e vogla, në fakt është në krahun tim është Armina Kajnozi, është vetëm 9 vjeç. Armina, mirë se erdhe. Ç'kemi, si e? Si e? Ndihesh mirë? Po. Ke emocione? Jo. Nuk ke emocione se t'kam parë, edhe kur këndon s'ke fare emocione. Ndërkohë kemi Irsa Haxhillari që është 12 vjeç, mirë se erdhe Irsa. Mirë se erdha. Kënaqësi që je këtu me mua. Anja Myrtaj, 13 vjeç, mirë se erdhe Anja. Faleminderit, mirë se gjeta. Kënaqësi që jeni sot këtu vajza. Atëre, dua ta nis me Arminën, duke qenë se është më e vogla dhe në fakt ashtu sikur se thash kam parë performancat e saj shumë e mirë. Unë dua të ndalesha pak të kënga e Indilës, Dernier Dance. Si ka qenë kjo performancë për ty, Armina? Shumë e bukur, edhe kur dola sa jam undja shumë e mirë që isha e vetmja që këndoa me gjuhë të ujë. Nga frëngjishtja. Të përqiu si shkoj performansa? Po, edhe komentet e juris. Si kanë qenë? Shumë të bukura, qetësor, shkoj dëgjon. Po. Të përqiu dhe më thënë? Po. Ok, tani do të shohim disa nga momentet më të bukura që ke pasur ti gjatë performansave të tua tek gjinu i vogël. I shohim bashkë. Jo, që e bën të këndoj mirë Arminën. Armina, vërtet hasu para performancës? Po. Vërtet, të ndihmon për të nxjerrë zërin më mirë? Po, gjitha. Si tha, gjithë vizioni di çfarë ha unë. Armina, sinqerisht ke një zë shumë të bukur, po më trego pak çfarë ndjen ti kur këndon. Dhe këngët i zgjedh vetë, se pam Let It Go, pam atë të Indilës, pam edhe Not Your Toy, që ishte Eurovisionit. Kush ti zgjedh këngët? Egzona Ademi, mësuesja ime që e dua shumë, që e përshëndes, e dua shumë, e falenderoj shumë që më ka edukuar për këngën. Edhe patjetër që të kanë ndihmuar për të zgjedhur këngën. Kur këndoj, këndoj ndjem shumë mirë, edhe kam një ndjenjë shumë të mirë se di. Sikur jam në ajër. Sikur fluturon, ë? Është emocion i bukur ku këndon. Po ti nuk se ke vetëm një talent, ti edhe pikturon, patjetër këndon, kërcen. Ndihesh njësoj në të treja? Sikur fluturon apo është kënga ajo që të bën më? Më pëlqen atë të aktroj, si të aktroj veprimet që i kuptoj, të këndoj që e din gjithë vizioni dhe të kërcej që e bratë të toj. Më pëlqen të aktroj, të këndoj dhe të këndoj në të njëtën kohë. Dhe në të gjitha gjuhët, më sa di, unë, se ti fletë shumë gjuhët, do përthënë këndon në shumë gjuhë. Tani, më thuaj pak, para se të pysë dhe gosët e tjera, si të kanë trajtuar shokët e klasës pas daljes të gjeniu? Ndihesh pak më këshumë? Jo, së është... Më e famshme. Kura në klasë, gjuan duke duar të kitur të gjithë urime, u gëzoa shumë që më një gjithë shkolla. Normale. U gëzoa shumë, erdhen të gjithë me urime, shpirtim. Shpirtiote, disa mirë jenë djerë, besoj, e? I falenderove të gjithë për komplimentat, edhe për mbështetjen. Po prisë, s'kam baruar. Kemi akoma rrugëtim. Mirë? Pa. Do rikëthejmë të këtu. Dua të flasë pak me Irsën. Irsa, ndërko ti je nga qyteti Elbasanit dhe je autodidakte, le të themi. Në fillim ke filluar vetë të këndosh, më pas ke vijuar me mësimet e kantos. Kush ta zbuloj talentin, Irsa? Kam zbuluar e vogël. Në fakt, në fillim, jam prezentuar me një këngë të cilën ma kanë bërë dhe jam prezentuar tek festivali fëmive. Pastaj, kam vazhduar me kurset të tjera dhe kam marrë pjesë edhe në festivalet të tjera të Elbasanit. Si po shkon tek gjeniu, si e ndjen vetën? Ndjem shumë mirë. Je knashur? Jam e knashur edhe shpresoj shumë që të zgjasa më shumë. Pa tjetër, pa tjetër. Tani, ne kemi parë që ti ke kënduar Sus nga Rona Nishliu, ke kënduar Purple Rain të Prince dhe Ankorat të Mias. Do t'i shohim pak performansat të tua dhe rikthehemi, ndjekim.
Kisha dhonë të njëjtën pyetje tek sa po shija performancat ti Hirca, çfarë ha zemër për të kënduar? Edhe ti sup si Ermina. Ka menu të ndryshme. Ke menu të ndryshme. Hirca sinqerisht je një artist e kompletuar, dhe pse në një moshë shumë të re, eksperjenca që tregon sikur e ke, duket sikur këndon prej vitesh. Më trego pak tani si kanë qenë komentet e juris dhe a i ke pritur ato komente që ke marr? Kam qenë shumë e kënaqur nga të gjitha komentet e juris, dhe në fillim përpara se ato të japin komentet, kur këndoj nuk e ndjej fare, më duket sikur fluturon dhe ti si Ermina. Po, fluturoj dhe unë. Dhe thjesht kur shoh veten që jam në skenë dhe duar krokasin të gjithë kur më shohin mua, dhe emocioni më i madh që ngrën kur dëgjoj komentet e juris. Kush mendon që të ka më shumë qejf nga juria? Që të mbanë pak, të mbanë pak me hatër. Të gjithë mendoj, po pak më shumë Olta. Olta, të më ëmbël, ë? Jo, duke qenë se edhe më ka zgjedhur edhe... Po, mirë dhe të tjere, kanë komentet të tyre. Ku jenë tjerë ti më mirë nga performansat që ke pasur deri më tani? Tek Sus dhe Purple Rain. Sus është një këngë shumë e vështirë, sa, dhe nuk e di si e ke përballuar dhe emocionalisht. Se ka të bëjë edhe shumë kjo për te teknikës. Në fakt, unë Susin ka qenë një këngë që kam pas përgatitur dhe për herë të parë kam kënduar të festa betares. Dhe nuk e kam patur shumë frikë, më shumë frikë kam patur adagjën, sepse Sus në kisha të përgatitur. Dhe adagjë shumë i vështirë. Po. Si i ke pretendimet? E sheve dhe në finale? Nuk flas dot. Mirë, dëshirë ke, besoj, ëh? Po, patjetër. Po pret, ecuri. Po. Ndërkohë flasim pak edhe me Anjën, e cila është më e madhja, le të themi në panel. Anja është vetëm 13 vjeç, dhe ajo me një super vokal, vjen nga Tirana dhe në fakt edhe Anja merret me muzikë, bën piano. Apo jo, ke nisur piano përpara apo këngën Anja? Kam nisur këngën përpara, pastaj me fillimin e kohës. Me vazhdimin e kohës, vazhdova dhe piano, po, që të ndihmon. Kush të zbuloi talentin dhe si efekt të dëshirën tënde për të marrë pjesë tek Gjeniu? Talentin më ka zbuluar mami. Dhe te Gjeniu, duke qenë se kam parë shumë video, shumë në YouTube, gjithkohës vetëm shifja video. Të dëshiroje të isha aty? Po, shumë. Si ka ecur deri më tani performancat e tua, si ke parë? Je krenare, je... Jem shumë e kënaqur. Je kënaqur. Shumë nga tek origjina, sidomos nga Vlora. Tani, kur she këto performancat, ku e ke parë vetën më mirë, Anja? Në cilën këngë? Tek të treja, po që më shumë tek kjo e fundit. Tek kjo e fundit. House of the Rising Sun. Beson se ka ardhur për shkak të sigurisë që ke fituar gjatë e curisë tënde. Ndërkohë, ka pas në një moment që ti ndodh me artistët në skenë, tek sa këndojnë, mund të gabon një tekst, ose të kenë ndjerë diçka të sikleshme, por edhe ta kesh mbuluar. Po, notat e larta dhe edhe tekstin shpesh e kam haruar. Nuk është vënë. Po që e kam kaluar. E ke përballuar mirë, po emocionet si i përballon, Anja? Kur këndoj nuk kam emocione, po pastaj kur dal nga skena, dridhem. Pasi ke mbaruar performancën, dridhesh, e? Po. Emocionet e forta. Keni kruar misi me njëri tjetrin aty brënda, besoj edhe kur eliminohet dikush mërziteni, apo jo? Mërzitemi. I e mërzitur ti, Armina? Shumë. E mërzitur? Të gjithë, sepse gjithë kanë talent, nuk do ta. E qarë për do njërin që është larguar? Jo, po kam qarë brenda. A, ke qarë brenda. A, okej. Po për kë? Në e trego pak. Për të gjithë. Për Enkelën që brasir me të sëpës ajo kishtë e një mënu shumë të veçanë. Këndon të shumë bukur mërzitat që kalë që... Që u largua. Mirë, i ka gara këto gjëra. Po ti e sheve të në finale? Nuk jam e zgjedhur në finale, por gjithmonë kam për të ndjerë vetën time si finaliste, me që... Ndihesh mirë, mendojnë që mund të arrish edhe në finale? Unë jam në finale. Ti je në finale. Por fitore në she? Fitore? Po. Nëse nuk fitore... Apo s'ka rëndësi? Nuk ka rëndësi, ka rëndësi që jam këngëtar, edhe dua shumë që të fitoj. Ti mendon që të vazhdosh, pra profesionin tënë të kesh këngëtare në të ardhmen, apo do një profesion tjetër? Jo. Jo? Se hundot. Jo, vetëm këngëtare dhe bësh. Po.
Kush të pëlqen nga këngëtarët aty? Të Shqipërisë. Kam të Shqipërisë. Kam Aurela Gate, Vatezela më pëlqen shumë. S'kam dhe shumë shqiptar, po kam më shumë në vendet të huaja, po. Për shembull? Për shembull The Weeknd, Ariana Grande, kam shumë Justin Bieber, Dua Lipa, Billie Eilish. Po këtë një afshë shumë... këtë këndosh, Armina? Po përgatis Skinny Love. Si ndihesh? Ndihesh mirë? Do kërcesh? Do performosh? Si e ke parë? Do të... Vetën unë e shikoj këshu të liruar. Dhe që, sëpse kjo këngë që do të gjithë është e letë dhe... E relaksuar në performancë. Shumë bukur. Irsa ti që fa po pregatit për këtë javë? Dhe si e sheve të në tënë dhe tani jemë më të sigur të absolutisht? Po, kam një repertor, le themi të këngëve që më ndoj, është Calling You e Celine Dion dhe Ajër e Sara Bajraktarit. Okej, të dyja shumë të bukura, dhe prapë të këqeta edhe ti, e? Anja? Unë kam dy këngë që do t'i... që po i mendoj, akoma, cilat janë... Mund t'i zbulosh, nëse të lejot? Akoma. Një, mund në e thuash? Apo dhe mendosh, s'ka problem. S'ka problem. Irsa, më thoj pak, cilat emrat në tha disa Armina, që ka si idhull, ti kë ke idhull? Mua më pëlqen shumë Ariana Grande, Dua Lipa, Billie Eilish, këta janë këngëtarët e mia shumë. Po nga tregu muzikor shqiptar, mos harroni se nëse pas nëse do të jeni ju që do të bëni këtë treg dhe mund të bashkëpunoni me disa nga këngëtarë, kë preferoni? Nga këngëtarët shqiptarë nuk është se kam ndonjë të preferuar. Asi? Nga shqiptarë vetëm kam Vatezela, nuk kam. The, Aurela Gace dhe Vatezela, the dy emra. Po, më shumë më pëlqen Vatezela. Cila këngë e Vatezeles? Shiu, pik, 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 kënga i me preferuar e jo që ka bërë, që shumë fëmijë kanë përdorë për këngën e Avatarës. La, ajo, dhe... Balci lumë të isë. Ma këndo pak. Cile është që të pëlqente? Shiu pik, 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 që i kam vetëm i kam parë. Ka shumë. Ka shumë, ka shumë. Anja, ndërkoti i dujtë të mi trego shpe dhe shpe? Arilena Ara dhe Demi Lovato. Arilena Ara dhe Demi Lovato, pra një shqiptar dhe një huaj, mirë. Atëre, ne presim performansa tuaja, jeni shumë të talentuara, vazhdoni punoni fort, me përkushtim dhe me pasion, sepse do arini shumë lartë. Faleminderit që ishit me ne sot, dhe suksese. Faleminderit. Shkëputemi në pak mund të publiset, rikthehemi pas pak që ndroni me ne.